Mirë se u rikthyet në program, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit në ABC, sigurisht do të vazhdojmë qëndrojmë së bashku si çdo ditë tjetër nga ana e të premte deri rreth orës 11 pa pak minuta. Që në fillim programit, në fakt unë ju lajmërova që do kisha të ftuara dy vajzat e cilat do të flasin për një nismë e cila mua më pëlqeu shumë. Dhe kur ma than, nuk hezitova as pak që t'i ftoja në studio dhe t'i promovoja për këtë aktivitet, sepse është bukur të mendosh për çdo njeri edhe për shtresat e cilat mbase njerëzit e tjerë, shoqëria i harron që janë aty, edhe ka disa vajza të mira, si dy vajza që kemi sot në studio, të cilat kujtohen edhe për ato. E kam fjalën sigurisht për zonjat të cilat vuajnë dënimin në burgun e Grave, në Ali Dem, siç e quajmë ndryshe, pra po flas me gjuhën e zharkonit. Është një nismë mbajtur nga Pink Movement për festat e fundvitit, ka bërë dhurata këtyre Grave për të ndjerë më të bukura. Çfarë dhuratash? Dhe ajo shpjegojmë avash-avash gjatë bisedës, po prezantoj të ftuarat e mia për ditën e sotme, Leolida Xhufa, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Themeluesja e Pink Movement. Po. Kështu që kënaqësi që të kam sot në studio. Kënaqësi. Dhe Elona Morina, që praktikisht është ajo e cila është bashkuar në vizjes, duke qenë se ti merresh me estetika, apo jo? Se ky është çelësi, pra estetika, dhe kështu që do të quaj aktiviste ditën e sotme. Faleminderit. Edhe kam përshtypjen e meriton këtë fjalë, na faleminderit. Okej, okay, e nisim nga këtu, e nisim ta prezantojmë pak Pink Movement, për mua është hera e parë që unë kam në studio, edhe që njihem me këtë organizëm, dhe dua që edhe për shikuesit që mbase janë si unë, të bëjmë një lloj rezume të Pink Movement, çfarë tematika shka. Pa tjetër, faleminderit njerë që më naftuat në emisionin tuaj dhe jep një zë këture nismave që realisht duhet të shtohen sa më shumë në vendin tonë. Atëhere, Pink Movement është një lëvizje feministe e kryuar këtu e 3 vite për para, nga ne që jemi vajza, kemi qënë 20 vjetë që atërë, jemi një grup shumë i madhë vajzash në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni dhe jashtë, që mbrojmë të drejtat e grave dhe vajzave të tjera. Bëjmë aktivitetet të ndryshme, projekte të ndryshme që kam pikërisht në fokus barazin gjinore. Që të themi të drejtë në shoqërinë tonë nuk është se është në nivellet më të larta të mundshme. Okay. Duke qënë se fatkejsisht, duke qënë se gjdo ditë ka nda një lajmë ku një vajzë është përdhunuar, është vrarë, është dhunuar, një nën është divorcuar, mendoj se ne jemi gjithmonë, domethënë, në fokus për të trajtuar tema të tilla dhe për të bërë projekte ndërgjegjësuese. E kuptoj. Dhe sigurisht jeni një rjet shumë i madh i vajzave të cilat e mbështesin këtë nizëm, apo jo vetëm brenda kufive të Shqipërisë, se për mua kjo është shumë e rëndësishme. Edhe jashtë. Le të themi që ne jemi ato që krijojmë ato protestat e shoqërisë civile, totalisht civile. Mirë. Kjo nisëm tani, ndalemi tek aktiviteti i cili është mbajtur mos gabuar sa dje ka përfunduar, apo jo, dje janë bërë dorëzimet tek burgu i Grave këtu në kryeqytet. Si erdhi? Si lindi dëshira për të bërë diçka të tillë. Pastaj do të pyes edhe Elonën sepse vendosi të bashkohej kësaj nisme. Po e nis nga ty. Patjetër. Atëherë para se të krijoni Pink Movement tuaj 3 vite përpara, aktiviteti joni i parë ka qenë tek burgu i Grave në Ali Dem te 325-a, ku dhuruam romane në mënyrë që të pasuronin bibliotekën e tyre, duke qenë se ato janë vazhdimisht brenda dhe normalisht duan diçka që të kalojnë kohën. Prandaj dhe kemi pasur vazhdimisht në fokus, sepse duhet të themi që janë shumica e tyre janë të braktisura, edhe nga familja. Domethënë, një nga arsyet pse unë insistoj që të bëj projekte sado të vogla normalisht tek ai institucion është sepse kam parë një vajzë, gjithmonë emocionohem domethënë kur e kujtoj. Kam parë një vajzë kur isha brenda, që fliste në telefon me prindrit e saj dhe me të qara i lutej që t'i sillnin fëmijën e saj që t'a takonte dhe ata ja mbyllën telefonin. Asaj ra të fikë dhe të gjitha të burgosrat e tjera vajtën për ta ngushëlluar dhe aty pash një realitet tjetër. Më thënë, nëse para deri tani në qoftë se kisha parë që nënat familjarët gëzoheshin kur thoshin do më dali djalin a burgut, domethënë është tipikja, do më dali djalin nga burgu, për vajzat nuk e thot askush. Më thëmë, basi mbyllet dera e burgut, mbyllet dhe dera e shtëpisë për ato. Dhe gjithmonë, do më thëmë, ne e kemi në fokus, e kujtova këtë histori, ne e kemi në fokus, dhe duke qënë se është dhjetor, dhe ka qënë pandemia, ka qënë protestat, janë lënë pak pas dore projektet për burgun e Grave, Elona mu bashkua. Elona është pjesë, është aktiviste e lëvizjes. Po, përpara se të kaloj tek Elona, do të bëj një pyetje, nisur nga kjo historia që sapo më tregove. Nuk e di, në stereotipin tonë, në mendjen tonë të shoqërisë shqiptare, duket sikur
njerëzit e burgosur, është burgosur ka bërë mëkatin më të madh, nuk le të vdesë aty punë madhe shumë, nuk do t'ja di askush për ta, sidomos për gratë. E ke parë këtë? E ke ndjerë këtë te gratë? Pra, këtë braktisjen totale, jo vetëm nga prindrit, jo vetëm nga familja, po nga shoqëria, nga shteti, nga çdo njeri, nga çdo gjë. Prandaj e mora domethënë si shembull ato, nëse thuhet për djalin që do më dalin nga burgu me gëzim, a keni dëgjuar ndonjëherë të thonë do më dalë vajza nga burgu? Po, do dalin nga, jo. E kupton? Do të thotë që nga ky moment je kupton çfarë lloj diskriminimi pa parë që ndodh. Po çfarë do të thojë për shembull atyre të cilët thonë është në burg, ka bërë faj, leja aty, pse duhet kujtohemi më për ta? Pse duhet ju bëjmë dhurata? Pse duhet ju t'i ndihmojmë, të kujdesemi për ta? Të gjithë kanë duhet të kenë një shans të dytë në jetë. Do të thonë nëse të gjithë ne i shohim me këtë sy dhe i menjanojmë në shoqëri, çfarë ndodh me to? Të keni parasysh që shumica prej tyre atje janë nëna, që kanë fëmijë jashtë. Dhe jeta i ka detyruar të bëhen të tilla, me thënë drejtë. Shumë prej tyre po. Shumë prej tyre po. Okej, se nga historia të vijuam pak, por realisht ka histori pa fund dhe di shumë mirë. Normale. Se çfarë çfarë histori ka aty brenda. Megjithatë, Elona, ti pse vendose ti bashkohesh kësaj nisme? Un kam njohur gratë të tilla, gra që kanë qenë të dënuara, ndoshta edhe pa bërë diçka. Ndoshta edhe duke marr përsipër fajin që e ka bërë dikush tjetër. Ashtu, dhe duke qenë se unë merre me estetik dhe kozmetik, mendova që të bëja diçka për ato gra. Por duke qenë se është kohë Covidi dhe brenda ne nuk mundem të bëjmë diçka më shumë se aq, vendosa që t'ju dhuroja një buzëkuq dhe një kartolin. Ndoshta shumë prej atyre nuk mund të marrin një kartolin për vitin e ri. Ndoshta s'marrin asnjë buzëkuq. Ndoshta ato nuk do e shijojnë atë buzëkuqin, se s'kan ku të shkojnë. Por ai buzëkuq për një grua shumë i rëndësishëm. Unë s'kam parë një grua që mos të ketë një buzëkuq në çantën e saj. Ndaj unë kam vendosur dhe në çdo femër që unë takoj sot edhe jashtë, deri në fund të festave, unë do i dhuroj një buzëkuq. Ndoshta është pak, por simbolizon diçka për një grua. Unë jeni një njerëz mrekullueshëm. Jo, është realisht faleminderit. Faleminderit shumë. Për këtë nismë është realisht një gjë shumë e bukur. Por ato meritojnë më shumë. Okej. Njerëz të tillë kanë përshtypjen on duhet të keni sa më afërt jetën. Është mrekullueshme realisht, është mrekullueshme. Faleminderit. Një ndihmëse e madhe. Gjëra kozmetike i bëre. Pse gjëra kozmetike? Sepse edhe ato që mund shkojnë aty, ndoshta edhe atyre që u shkojnë familjarë, ndoshta nuk mund të mendojnë më shumë se sa ushqimi. Dhe kush është ajo femër që nuk do donte të ishte pak estetike, sikur të vendoste një buzëkuq. Ndoshta është e rëndësishme për më fal për psikologjinë e një vajze dhe një gruaje që të jetë e bukur. Kudo qoftë ajo, qoftë edhe atje brenda, e kupton? Pra, ti bie poshtë ai miti që bësh e bukur për të tjerët, bësh e bukur për veten tënde. Ne mund bëhemi edhe për veten tonë. Nuk është gjithmonë për të tjerët. Nuk ka rëndësi se ku jemi. Unë s'kam parë një femër, domethënë që të dalin nga shtëpia dhe të mendoj, mos kapi pak flokët, vendos një buzëkuq. Domethënë dhe në televizion, në kohët më përpara, di që buzëkuqi vetëm ai ishte. Ama ishte shumë i rëndësishëm për atë që e donte për në televizion. Na, shumë e bukur është kjo. Unë do të falenderoj ty tani përveç nismës, do të falenderoj ty për dhuratat sepse Elona erdhi me duart plotë dhe në studio, vendosi që të bëj dhurat të gjitha vajzave që unë kam në staf, madje dje i tha, shiko se unë kam shumë vajza në staf, që ta di, do ta nuk ka problem fare, dhe të falenderoj shumë. Kjo është përmbajtja që ti, edhe zonjave që janë në burg apo jo, ju ke dërguar, unë po e hapë, më lejo, besoj nuk ka asgjë të keqja, apo jo. Të lutem. Atëherë, buzëkuqi që nuk mungon, sigurisht, apo është është ja të kemë buskuqin dhe pa tjetër është edhe dhe një mini paletë vogël. Tani se unë nuk marr vesh nga këtë gjëra, domethënë për çfarë shumë. Një mini paletë për thjesht për syt. Për syt, shumë mirë. Duhet të sjerojmë diçka që ne tek te institucioni Alidem te 325-a kemi dërguar vetëm buzëkuq. Vetëm buzëkuq. Edhe kartolina. Edhe kartolina, pa diskutim ku ju uronim gëzuar festat. Oh, kjo edhe kartolinën. Kjo është për Sibora Bitrin. Kartolina sa e bukur, ja tek është. Edhe vajzat i kanë bërë dhurat edhe Siborës, pavarësisht që Sibora nuk është në burg. Është këtu me ne. Fatmirësisht ajo nuk është. Është vërtet shumë ndjesi e mirë. Më thuaj pak, e kam me ty, Lolida, kur bën këto aktivitete, kur bën këto dhurata, kur shkon, se tani e ketë vështirë, kam përshtypjen, nuk e jo të futesh brenda, apo jo. Më jep pak ndjesi që merr nga gratë aty. Unë kam qenë dhe brenda, falenderoj publikisht Elona Demollarin, që është drejtuesja e institucionit, sepse sa herë që ne kemi një projekt dhe sa herë që ne duam të bëjmë diçka, ajo asnjëherë nuk na thot jo, na mirëpret bashkë me stafin.
kemi qenë dhe brenda, të them të vërtetën, këtë herë nuk mundëm për shkak të Covidit. Por sa herë që shkojmë atje, të tregojmë me sinqert, më duhet na një javë që të mbledh veten. Okay. Sepse është ti ecë, kur futesh atje brenda, koha ndalon. Ndalon edhe për ty që e di që ti do dalësh pas 10 minutash, e kupton? Është e tmerrshme ideja që të mbajmë brenda, është e tmerrshme të përjetosh atë çka ato përjetojnë, të themi të vërtetën. Por që kur shkon dhe dhuron diçka ose kur vjen dikush tjetër atë të mirpresin, ulen, të thonë të bëjmë kafe apo jo, domethënë sikur ke shkuar për vizitë tek fëmija, janë shumë të mira, janë, domethënë për te çdo lloj paragjykimi, janë vajza, janë gra, janë nana, janë motra që presin me kokën nga dera që dikush t'i viti takoj. Kam përshtypjen që kjo nismë shërbën edhe për thyrjen e këtyre paragjykimeve ndaj këtyre vajzave dhe këtyre femrave. Elona, është hera e parë që ti merr pjesë në supermarketin tillë? Në një aktivitet të tillë është hera e parë që janë bashkuar gocave. Në një përmas kaq të madh, kaq të madhe në thonjza, mund të them. Por gjërat e vogla kam bërë privatisht vetë. Dhe më thënë zjeti bëj gjithmonë. Okej, edhe do jetë e fundit? Jo, kjo është vetëm fillimi. Kjo kam përshtypjen që jeni shumë mirë me këtë gjë. Kjo është vetëm fillimi. Na presin në nisma të tjera. Okej, çfarë nisma tjetra të bëni? Në vazhdim, tani në vazhdim ne nuk i zbulojmë nismat tona, por normalisht do jemi bashkë, do bashkëpunojmë, sepse Elona ka dëshirën e mirë që të kontribuoj, të japi, dhe ne kemi dëshirën e mirë që të kapim këto shtresa që janë realisht në nevojë. Shiko, unë kam përshtypjen që në burg kam përshtypjen lejohet televizori, apo jo? Po, lejohet. Po. Dhe shumë prej zonjave do jenë duke na ndjekur, shpresoj, dhe është mirë, shumë, që sot janë duke ju parë, dhe me sa kuptoj, unë jeni deri diku duke i dhënë premtimin që do jenë kur vetëm. Jo. Apo jo? Në aty jemi, kemi 3 vite që me aq sa mundemi aty e shkojmë. Shkoj që kjo është shumë. I përshëndesim zonjat, se dim që na shikojnë. Ja, jemi shumë të mira dhe ju urojmë gëzuar festat. Leonida Erë që nga lidur shumë me ju, sepse gjatë gjithë kohës sa herë fletë për ju, emocionohet. Emocionojmë sepse në mendjen time kam kontaktin e parë që kam pasur, kam atë skenën, edhe është të mërshme, më thënë e kam si traumë në jetën time. Në kuptoj, jo nuk do të ngacmoj më, nuk do të ngacmoj më, unë do ju falenderoj shumë. Për disa gjëra, pra sot do bëj shumë falenderime. Së pari njerë do ju falenderoj të dyjave që nuk i haroni atë zonja, të cilat, si që thash, jeta i ka bërë të tila për shumë arsye të ndryshme, në base edhe ato vetë nuk kanë patur faj, po diçka i ka shtyrë për të arritur aty ku janë. Përveç kësa ju falenderoj shumë që keni menduar që ato të ndihen të bukura. Dhe në fund, pasaj ju falenderoj edhe njerë për dhuratën që bët për stafin. Në që jemi këtu tek vajzat, ju rikujtoj që sot në darkë është e ardhmja është vajz, Ermina Çaushollit, do jem aty, dhe unë do flasim për vajzat, se unë i dua shumë vajzat, dhe në të drejten, kështu që gjithmonë me kënaqësi shumë madhe flasë për to. Shumë faleminderit që ishit për mua. Shumë faleminderit për ftesën. Nëse keni një mesazh të fundit, diçka të fundit, po besoj ne i tham që të gjitha. Ju uroj të gjithëve gëzuar festat, realisht dhe jini njerëz më pozitiv dhe më pak paragjykues. Absolutisht. Po. Gëzuar festat dhe mbështesni gratë. Ato kanë nevojë për mbështetje. Shumë drejt. Faleminderit edhe një herë.